Parku Rinie në shën njësër të policisë. Dje dhe sot rrugica dhe lokalet në parku në Rinie në kryeqytet kanë shën objektivi policëve kriminal dhe atyre të rendit. Pas sinalizimeve të mëparshme se në parku në Rinie ushtrohej prostitucion, komisarati i 3 policisë ka vërtetuar këtë mbrëm vonë rreth orës 22, kur arrestoi dy shtetase që sipas policëve banonin përkohësisht në Tiranë. Por përveç arrestimit të dy prostitutave që parku në Rinia e kishin kthyer në vend ushtrimin e profesionit të tyre, policia i ka vënë prangat dhe një të riu i cili ka një histori disi të çuditshme. Sistematikisht ai vidhte me forcë paketat e cigareve një shitës i 13 vjeçar derisa ky i fundit nuk duroi më dhe e pa ditë jetën në polici. Gjithashtu, vendi rreth e rrotull parkut është ndruar në rrezik dhe për shoferët, makinat e të cilëve janë objekti vjedhjeve. Pikërisht dje në darkë policia arrestoi në flagrancë një 25 vjeçar pasi po vidhte ndërkohë një makinë.